Opinion mundësohet nga Vodafone. Lajme të shkëlqyera për të gjithë ju klientë me kontratë Vodafone. Ju prezantojmë kartën e re Vodafone American Express nga Alfa Bank. Përdorni kartën tuaj të re Vodafone American Express si në Shqipëri ashtu edhe jashtë saj, në të gjitha blerjet tuaja dhe përfitoni 5% ulje në faturën tuaj mujore të Vodafone. Tani, me kartën tuaj të re Vodafone American Express, ju mund të flisni më shumë, ndërkohë që paguani më pak. Aplikoni sot në dyqanet Vodafone dhe në të gjithë degët e Alfa Bank dhe karta do të jetë e juaja me komision zero. Karta e re Vodafone American Express, karta e kreditit që zvogëlon faturën e telefonit tuaj celular. Si desapareció En mí aparecerá. Creyeron que murió. Ama Espresso. Per gli amanti del caffè. Pero renacerá. Zgjidh një nga kompletet Chateau Dax, sepse Brunes ofron tani çmimet më të volitshme për ju. Alfa Relax 3500 euro, Marti 2400 euro dhe Serena 2200 euro. Gjithashtu, mund të blini me këste me interes zero, sepse Brunes paguan për ju interesin e kredisë pranë Union Bank. Mirë se vini te Brunes. Tani është fare lehtë, vetëm me sigurimin e shëndetit në udhëtim të Interalbanian. Ju mund të lëvizni në çdo qytet të Europës. Ne ju asistojmë kudo që të jeni. Interalbanian, Vienna Insurance Group. Rezidenca Gjiri Bukenvileve, vetëm 10 metra larg detit Jon, Sarand. Kontaktoni në 067 20 64 411 ose agicons.com. Zgjidh një nga kompletet Chateau Dax, sepse Brunes ofron tani çmimet më të volitshme për ju. Denver 2200 euro, Linda 2000 euro dhe Billy për vetëm 1600 euro. Gjithashtu, mund të blini me këste me interes zero, sepse Brunes paguan për ju interesin e kredisë pranë Union Bank. Mirë se vini te Brunes. Ne të Megacolor e dim. E dim që brenda zgjedhjes së një boje nuk është thjesht zgjedhja e një ngjyre, por është një pasion. Një histori për t'u treguar. Një moment për t'u kujtuar. Një jetë. Maybe surrounded by a million people I Megacolor. Sot përgjigjet e së nesërmes. Mirë se erdhët në Vodafone, i vetmi rrjet 3G në Shqipëri. Internet me shpejtësi shumë të lartë në celularin tuaj me paketa ditore dhe javore të Vodafone Mobile Internet Access. Tani, Vodafone ofron edhe 500 MB dhuratë me blerjen e një aparati celular 3G. Dyqanet Vodafone, gjithmonë një hap pranë jush. Vodafone, power to you. Opinion mundësohet nga Vodafone.